Në teritorin e Kosovës gjatë natës ka pasur rreshje të dendura të shiut dhe borës. Instituti Hidrometeorologjik bëri të ditur se sot në Kosovë do mbaj kryesisht moti vranët dhe gjithashtu me rreshje të dendura të shiut dhe borës në për disa vende. Me këtë rast, instituti i rekomandon ngasësve të veturave të bartin pajisje dimrore dhe të kenë kujdes gjatë ngasjes së automjeteve, sidomos në rrugët e viseve të larta dhe mesatare. Në viset e larta parashihet në rreshje bore, derisa edhe në disa pjesë rreshjet e borës mund të përfshin edhe viset mesetare. Instituti Hidrometeorologjik ka njoftuar se fundjava parashihet me ulje të përkohshme të temperaturave dhe me ngrica. Erërat e forta gjatë natës, rreshjet e shiut dhe të borës kanë shkaktuar probleme me rrymën në disa rajone të Kosovës. Kompania Kosovare për distribuim me energji elektrike ka thënë se për shkak të erërave të forta, të shoqëruara me shi e borë që kanë përfshirë vendin gjatë natës, disa dalje janë jashtë funksionit. Prishtina, Mitrovica, Prizreni, Feriza, Jepeja janë rajonet më të prekura. Keci ka njoftuar se i ka dërguar ekipet në teren për rikthimin e furnizimit me energji elektrike.